Kuvendi i Kosovës në seancën e radhës është përfshirë nga debatet ekonomike. Për kryeministrin Albin Kurti, prioritet për qeverinë e Kosovës është rritja e shkëmbimeve tregtare me Shqipërinë dhe ulja e importeve me Serbinë. Në 6 muajorin e parë të vitit 2018, kur nuk ka patur lëvizje të mëdha në çmimet nëpër berzat ndërkombëtare, Kosova ka importuar fiks 212.1 milion euro mallra nga Serbia. Kjo është hesh më pak se 60% më shumë sa vlera importeve në 6 muajorin e parë të këtij viti. Krahas kësaj ulje të ndjeshme të importeve nga Serbia, për të cilën unë pajtohem që duhet të ulet edhe më shumë dhe do të punojmë për uljen e mëtejme përmes masave që presim ndërmarrim, unë dua t'ju prezentoj dy shifra tjera që mbasi ju bëjnë të kuptojnë më mirë dallimin e qeverisë. Krahasuar me periudhën e qeverisë suaj në 6 muajorin e parë të vitit 2018, ne kemi një rritje prej 38% të importeve nga Shqipëria dhe rritje prej 80% të eksporteve drejt Shqipërisë. Dhe ky është synimi ynë afatgjatë, pra forcimi i bashkëpunimit tregtar me Shqipërinë. Por më njëherë pas Kurtit, foltorin e kuvendit e ka zënë ish kryeministri Ramush Haradinaj, i cili ka kërkuar nga Kurti të jetë koherent me shifrat që bën bilancet. Kur e flisni për rritjen ekonomike, kryeministri dhe qeveri, gjithë i merrni shifrat ma tafërta kohore, sidomos ato të pandemisë, pra kur s'ka pas rritje ekonomike edhe i bëni krahasimet. Ndërsa në rastin konkret, kur është për Serbinë, nuk për ju pëlqen ky krahasim kohor, sepse po manipuloni me dhana. Deputetet e kuvendit e Kosovës jam letur për të shqyrtuar një varg projekt ligjesh në këtë seancë, e cila është e dyta për sesionin e vjeshtës, pritet të miratohen edhe disa marveshje ndërkomtare.